Harresa në letërsi është e pashmangshme, madje renditet si një nga dukuritë e saj, ajo që quhet përzgjedhje e veprave. Fal kësaj të fundit, letërsia përgatitet për jetën e saj të vërtet, atë të ardhmen, shekulloren. Është pikërisht Mustafa Greblleshit, ai që sot po del nga mjegulla. Nxjerrja nga mjegulla e letërsisë së lënë harres, përveç anës emocionale në rastin shqiptar, është pjesë e një akti madhor të dorës së parë në krejt historinë e kombit. Kam të njëjtën marrëdhënie siç dhe ju e keni përmes 1001 netëve, të cilat kur botohen para viteve 90 na bën me dije një emër, drejt cilit kemi shkuar përmes një miti. Kush është Greblleshit, cili është ky autor? A është vetëm përkthyes? Dhe më shumë nga bashkosit dhe njerëz që e kanë njohur, u krijua profili i një njeriu që shëtiste me biçikletë dhe bënte një punë krejt të pazakontë për një letrar, ose që ngjante aventurave të punëve të rënda të Jack Londonit. Letërsia e Mustafa Greblleshit zgjatet buzëheshtjes. Është një krijimtari e shkëputur, e prerë në mes, e lulëzuar prej saj nga ngurimi dhe pamundësia për të komunikuar. Nuk janë të paktë autorët që kanë pasur fatin e keq të harrohen, apo të jetojnë në mos shkatrimin e tyre fatin e dhimbshëm të veçimit e tjetërsimit. Letërsia shqipe është një antologji e dendur e të tilla plagëve, e asgjësimit të njohurie e njerëzish të letrave, por edhe kësaj ndjenje braktisje dhe vetmie, dy herë të mërshme kur bëhet pa asnjë shkak, si në rastin e Greblleshit. I lindur në kryeqytet në dhjetor të 1922 nga një familje e vjetër tirancish, Mustafa u rrit midis Vlorës, ku jati u dërgua me punë, dhe Mohallës së Tabakëve, aty ku ndodhej biblioteka e famshme Karnavon, një oazë që do të çelte për të dyert e letërsisë botërore, atë letërsi që e njohu edhe më mirë më vonë, gjatë studimeve në Torino në Fakultetin e Letrave. I ri dhe me pasione, nxënësi i gjimnazit ku drejtori ishte Eqrem Çabej, fillon të hedh hapat e parë letrar, duke shkruar 3 monografi, për Akis Tërmillin, njeriun që më vonë do të bëhej mik i tij, Fanolin dhe Omar Kajamin, monografi që u botua në gazetën Tomori, si dhe u lexua në emisionin letrar të Radio Tiranës, që transmetohej çdo të enjte. Nga vitet 42 filloj të aktivizohesh në fushën letrare. Shkroi fillimisht romanin Gremina e dashurisë, të cilën nuk e kishte të përfunduar për ta botu. Dhe ndërkohë që ai ishte jashtë, një miku i tij, Fiqeri Llagami, e merr dhe e boton, sa e mori për ta lexuar si mik i dha, si duket atë e rëmbeu, e pëlqeu dhe e botoi. Ndërsa Shqipëria vuante pushtimin, në 1943-shin, ky djalosh 19 vjeçar bëhet papritmas i njohura në kënd Shqipërisë, fal dorëshkrimit të papërfunduar, dhënë në mirëbesim, e botuar pa dijenin dhe dëshirën e tij. I shkruar në formë ditari edhe në ndikimin e pse të stereospases dhe sikur të isha djalë të Akis Tërmillit, ajo e Memlit dhe Margaritës është historia e trisht e dy të rinjve nga shtresa të ndryshme, e një dashurie që përfundon tragjikisht. Është kujtesa për një kohë kur mund të ishe viktime para gjykimeve fetare, e fanatizmit dhe më keq akoma e gjakmarrjes. Romani nuk kaloi pa vënë re, duke shkaktuar debat letrar. Kulmin kjo kritike arrin në revistën Fryma, në edicionin, në botimin e numrit 78 korrik gusht viti 44, pra të mendosh që ishte mesi i luftës. Është pikërisht ajo situatë që Greblleshti e shpjegonte kujtimet, ku njerëzit s'kishin perspektivë, po kishin përditshmëri, ku dikush botonte, dikush mendonte për udhëtime, dikush vetvritej nga tmerri i luftës, dikush falimentonte, pra është ajo Tiranë që sjell në pikam këtë libër, i cili qortohet rënd për ngjashmëri me tekste paraardhëse, ku i kujtohet pse kjo formë e ditarit, cilin e kemi ndeshur jo vetëm tek Greblleshti, por e ndeshim edhe tek Stërmilli.
është vetë Gremina si fjalë çelëse e ku të ndodhur në tekst. Gremin që është sa figurative aq edhe e pranishme. Ka një Gremin reale që i sjell lexuesit, i kujton edhe spasën, i kujton personazhet e spasës, por kujton edhe domethënë nga ana metaforike e bën lexuesin të kuptojë që çdo lidhje shoqërore, çdo lidhje nga intimja tek shoqëroria, në atë mjedis përfundon me Gremin. Një roman stërvitje për Greblleshin, me stil dhe gjuhë gazetarie vëren në artikull Qermal Traçini, i cili është i bindur se në një punë të re, autori do ta mënjanojë tragjedinë e teprueme brenda dramës, ma pak të vdekun e ma pak dram. Pse ky sentimentalizëm dhe mos ndërtimi i karaktereve të fuqishëm të romanit, por nga ana tjetër i nënvizohen disa anë pozitive që lidhen me realizmin, pra me shkallën dhe praninë e realizmit, letërsisë realiste në Shqipërinë në viteve 30-40, mbi prekjen e disa fenomeneve tepër interesante të kohës që sot vazhdojnë rikthehen si tematika në letërsinë shqipe, që është gjakmarrja, pamundësia ose mungesa e lirisë së zgjedhjes së të rive për të ardhmen e tyre, gjë që artikull shkruesi i revistës Fryma ja vlerëson Greblleshit. Emri i Greminës dashurisë është i dëgjuar, por ama veprën pak njerëz e njohin. Për tej periudhës kur u botua dhe deri në momentet që ai libër ka qarkulluar, pjesa tjetër më vonë nuk arriti, nuk ka pasur mundësi ta njohë. Gremina i dashurisë që së shpejti do të ribotohet nga Brikena Çabej me pjesën e munguar dhe sipas versionit përfundimtar të autorit. Edhe ashtu e gjymt siç pa dritën e botimit gjatë luftës. E futi Greblleshin në radhën e autorëve të njohur të viteve 40. Një letërsi e padëshiruar për regjimin që do të instalojë në Shqipëri dhe e mbetur në hije për shkak të tij. Bënde një jetë aktive letrare, flas jetë një para shqirimit. Për shembull, ai do të me që ishte gazetar, ai ka lënë një pasuri, një trashëgimi publicistike me shumë vlerë, e cilë ajo pret që të botohet, ribotohet. Dhe me vlerë janë sidomos reportazhet që i ka shkruar për Greqinë e gjatë luftës, shkoi në Greqi me një komision që do të merrte nga kuq ndërkombëtar. Pastaj shkoi në Kosovë dhe bëri reportazhe si për Greqinë, si për Kosovën, reportazhe që për mendimin tim janë nga faqet më të bukura të publicistikës shqiptare të asaj kohe. Greblleshit duhet i ketë qenë mirënjohës fatit që në ato vite pati mundësinë të njihte disa nga penat më të njohura të kohës, Gjergj Bubanin, Vangjel Koçën dhe Stefan Shundin. Punoi me përulësi pranë tyre, duke ruajtur kujtimet dhe duke rrëfyer historitë e tyre me grishjen e një kronisti. Në qëllimin e Tiranës i marrin teatrin natën dhe pa gjyq, pa asnjë lloj skerimi, i hati u zhduk, e pushkatun. Kështu që me pushkatimin e teatrit, jeta e tij mori tjetër rrugë. Në 47 pastaj arrestohet me shumë intelektual të asaj kohe, dhe deri në 49 kur ra Koçizozi atëherë patën një amnisti, me ramin e Koçizozit doli. Nga burgu i Tiranës qelia numër 79, ku ishte i dënuar me 5 vite për agitacion dhe propagandë, Greblleshit lë këto vargje të poezisë qetësi, ku vërej tronditja e madhe për prangosjen e padrejtë dhe zhdukjen e të atit, një ngjarje që e shënoi të rjetën. Të kam ardhur o baba ti në sërojeve, kësaj nate në varr. Se kam zjarre, kam maltë të pyes, në u shkërmoqe, e u trete. Pa besisht ty me plumb të rëzoj qeni i zi gjakatar, dhe pa varr, pa emër, midis kombit që e deshe, aq shumë ti mbete. Po më falo, baba, se të flas e të thërras në univers, pa e ditur ku jeti. Më ke lënë si që di filikat, pa dhe, e pa gëzim. Fli i qeto, baba, qetësi, se drejteje si erë po vi, të sjellë si gur varri, trupin tënd të gjymtuar, edhe shpirtin tim.
është një fletore shënimesh e mbajtur në burg në vitin 1948, apo jo? Kjo është një fletore e mbajtur në burg, të cilën këtë e kam lexuar para disa vjetësh fshehur Azit Timeti, sepse ai kishte shumë bezdi me prej disa dorëshkrime që ne kishte bërë ditur që nuk do t'i ngacmoni. Dhe unë pa lejen e tij e kam lexuar një herë. Dhe ai ka lënë këtu një shënim shumë të bukur. Po. Dëshirat janë armiqtë e tuaj i burgosur. Mustafa Greblleshit, burgu i armiqve të popullit. Tiranë. Dhe kjo është një fletore që ka mbetur e pa botuar. Ja, pa botuar. Çfarë shënimesh ka lënë ai këtu? Aty ka treguar vuajtjet e vuajtësve që ishte në burg, që ishin intelektualet më të shquar që kemi dëgjuar neve. Po ky djalë i ri i kësaj moshe që ne kemi thënë 21 vjeçare e këput ose i këputet fati i tij prej autori përmes një burgosie ende të pajustifikuar, pra nuk përmbushen shkaqjet e plota që ai të psoi atë ndëshkim 2 vjeçar, i cili nuk ndërprerë vetëm rrjedhën e krijimtarisë, por dhe deformoi, si thua, të gjithë rrjedhat jetësore. S'kishte asnjë arsye reale, por koha ka qenë e tillë. Shkrimet e tij ishin që të gjitha antifashiste. Ai nuk ishte komunist, por ishte antifashist. Kësaj nisi kalvari i vuajtjeve shpirtërore të njeriu të letrave, që punoi edhe punë nga më të rëndomtat, derisa përfundoi si bojaxhi. Punoi si arsimtar. 2-3 vjet, a diçka më shumë. Fillimisht në rrethinat e Tiranës, pastaj në Fier, në fshatet e Myzeqes, në Brostar, Sejman, në Ballsh, në Berat. Po e shikonte që dhe aty nuk do ta kishte të gjatë, sepse e pushonin e mesaderë nga puna pa asnjë motivacion. Kështu që mendoi të bëj një zgjidhje tjetër. Një zgjidhje që ai të ishte i qetë në shpirt dhe siç thonë të flej qetë. Pra, pa deformu karakterin e tij. Pa i mendoj të nxjerrë shpatullat jetës. Të punoj punëtor krau dhe të kishte qetësinë shpirtërore. Mustafa ishte njeri që kishte një ndjeshmëri të madhe, njeriu me një zemër shumë të ndjeshme, shumë bujar, kishte një buzëqeshje të prekte me buzëqeshjen e tij, me optimizëm, po jo optimizëm si fluturonte, po një optimizëm të matur, të njeriu të pjekur dhe të njeriu me përvojë në jetë. Mustafa ishte njëri diellor, ishte buzëqeshje, mirësi, finesë e jashtëzakonshme. Dhe estet i vërtet dhe dashuri. Ai e donte njeriu, donte jetën me gjithë kushtet e vështira, kur nuk ankohej. Donte të bukur. Donte letërsinë, muzikën. Nuk mbaj mend të bënte biseda të tjera përveç lidhur me këto gjëra sublime të jetës. Po i bënte në mënyrë kaq natyrshme dhe kaq të pashtirë dhe kaq modeste dhe të thjeshtë sa që ishin të vërteta. Pavarësisht punës që bënte gjatë ditës, në mbrëmje kur kthehej në shtëpi, Greblleshit fitonte përmasën e lirisë së mohuar jashtë dyerve të saj. Vazhdonte të shkruante me të njëjtin pasion. Duke pasur një qerdë të ngrohtë, duke pasur një familje që ai e adhuronte, ai kalonte gjithë stresin e ditës që punonte në lloj punësh të rënda. Gjente forca që masi të shtrihesh, masi të ishte i qjollur, ti ulesh në makinën e shkrimit dhe punonte. Ndoshta shkronte diçka, ndoshta përkthente. Në fillim të viteve 60 fal një rrethane rastësore, Greblleshit takohet për herë të parë me Nasho Jorgaqin. Desh të kalojnë shumë vite, dhe kjo do të ndodhte pas 20 vjetësh, në 1900, fillim të viteve 60, që u krijoi një rrethan këtë e papritur, që ne u njohëm me njëri tjetrin.
Në të isha një letrar i ri, punoja në shtëpinë botuse, nga infrashi, isha shef redaksie. Isha prenotuar tek ndërmarrja e banesave për lyrin e shtëpisë. Dhe ditën e caktuar sipas faturës, erdhi grupi për 4 vetash për të filluar nga puna. Mes atyre 4 vetë dallova një që ndryshonte nga të tjerët. Qoftë nga veshja që nuk ishte veshur në rrobat e bojaxhiut, qoftë nga një pamje që mund duk fisnike dhe intelektuale. Ky njeri ishte Mustafa Greblleshit, i cili kësaj here nuk e la mundësinë të ikte nga duart. Unë isha interesuar për të, si gjithë letrarët e ri, sidomos për këta autorë cilët kishin bërë një emër dhe pastaj ishin zhdukur nga qarkullimi. Kështu që kisha marrëveshje, kishte në burg, kisha marrëveshje pas burgut, kishte punuar bashkë me të shoqen mësues në përfshatat e Labërisë, derisa ishte afruar në Tiranë dhe në fund kishte filluar punën si bojaxhi. Natyrisht kjo gjë mua më trishtonte. Dhe ndjenja e parë që më lindi pas bisede që bëm të përzemërt, ai ishte shumë i ëmbël në bisedë, i qeshur, i sinqert. Dhe më duke çudi e madhe se si po e njeh unë këtë njeri në këto rrethana. Unë pata nderin dhe kënaqësinë që isha redaktor i kësaj vepre. Për të drejtën kisha një lloj stepje, se thonë, ky është shkëputur për kaq kohë nga letërsia, po më shumë se nga letërsia, nga jeta. Edhe ai u lumturu me thënë të drejtën, sepse sigurisht kështu sa i ka vujt brenda shpirtit të tij. Biles për ta përforcuar këtë, unë kam një dedikim të Timeti, kur në vitet më vonë që e lexova, zbërtheva, se kur ma dha, e kam lexuar indiferente. Më vonë pastaj kuptova shpirtin e tij. Dhe nëpërmjet asaj kupton se sa dall ka pas edhe në shpirtin e tij. Po ka luajtur rolin që jam mirë. Atëre po, priti me shumë gëzim, po tentoj të botonte, sigurisht dyert ishin të mbyllura. U prit përgjithësi mirë nga lexuesit, nuk pati në një vretje nga lartë, siç i prisim në atëherë, domethënë. Emri i tij filloi të qarkulloi pas 20 vjetësh gati, domethënë që ishte në hije. Bëri një recension, një shkrim kritik të lanshapu, shkrim kritik shumë të mirë, pozitiv. Ka lënë dedikimit shokut Naçi Ergaqi, shkaktari botimit të këtij vëllimi, me mirënjohje dhe dashuri, Mustafa Greblleshit, nëntor 1963. Ju hap rruga. Dhe Mustafa ju bë tjetër njeri. Se pavarësisht se bënte atë punë krauze, thuash, ai vetën e tij e shihte në letërsi. Shkruante, lexonte, kishte një kulturë, ambitesha nga kultura e tij, njifte letërsinë botërore, njifte rrymat, ishte robi arti. Po të lexojmë kujtimet e bashkosëve të tij, tregojnë për një njeri i cili nuk e humbi kurrë ndjesinë ndaj zbukurës dhe të smirës, por filloi të strukej në vetvete, të mos shprehej më siç duhet, dhe ndoshta kjo për shkak të mos komunikimit shumë vjeçar me publikun. Tek fjala mos komunikim mbetet një specifik të cilën ne duhet ta theksojmë ose është e mirë ta theksojmë. Vërtet, Mustafa Greblleshit nuk ju lejua pas vitit 47 deri në 62-63 kur rishfaqen tregimet e tij fillimisht në nëntori, pastaj tek drita dhe pastaj si një libër më vetëm me albumin e bojaxhiu, por krimtaria e këtij autori u ndalua në Shqipëri, por jo në gjuhën shqipe, sepse të gjitha veprat e këtij autori, përfshi Greminën e dashurisë,
përfshit regjimet dhe disa tekste të tjera të cilat ribotoheshin, u botuan në Kosovë dhe ato vinin në Shqipëri. Që kam parë të lumtur ka qenë momenti kur i ra në dorë ribotimi i romani Gremina e dashurisë në Prishtinë, të cilën e pa të sjell Çabej, bashkë me albumin e një bojaxhiu. Unë ndjej aq i lumtur se s'ka ku të shkoj. Ja, kjo është. Bëhet fjalë për 1968. E solli Çabej, futi veten në rrezik për një gjë të tillë, por ja solli, se ishte një mik i vërtet. Pas albumit e një bojaxhiu, Greblleshit arriti një tjetër sukses, sepse pjesët e librit u vunë në estradën e Tiranës me bashkëautor Dionis Bubanin, por një fletrufe nga ato të kohës dhe nisja e një vale të egër sulmi kundër Greblleshit e goditën atë përsëri. Është kjo periudhë që shënon zhdukjen përgjithmonë të një pjese të veprave që autori i dogji me vetdije. Mustafa ne kishim një familje prej të shoqes, Rushit të mrekullueshme, që ishte një grua e rrallë, dhe besoj që ka meritën e madhe që i ka shpëtuar jetën Mustafaj, dhe i ka shpëtuar veprën, këtë pjesë të veprës që mbendet, të cilën nuk ja shpëtoj do të gjithën, sepse më tregonte që një ditë të dëshpëruar dhe të trembur, kthehet në shtëpi dhe gjen një mal me shkrum. Kthehet që veprat që kishte një 2 romane, vepra të zhdukura tashmë që kjo kthehet nga puna dhe gjën që ai kishte vendosur dhe kishte djegur, dhe kjo gjen fundin e këtij procesi në shtëpi të kryer, pra ishte një fet akompli, të cilën ai e bëri si sakrificë për duke menduar që po shpëtonte familjen. Ishte në momente të vështira kur mendonte që gjithçka mund të ndodhte dhe donte të shpëtonte fëmijën dhe familjen, se Mustafa kishte vuajtur një herë burg. Shumë rol në përballimin e jetës dhe të vështirësisë tonë ka dhe nëna ime, të cilën nuk mund ta ndaj, ato ishin bashkë. Dhe konfesonin njëri tjetrin, ai ishte tip i butë, ai ishte e dinte që nuk mund gjente zgjidhjen asnjë derë, dyrët ishin të mbyllura për atë. Po ishte ajo që jepte shumë kurajo. Edhe pse përsekutimin ndaj tij që i pamëshirshëm, ai ishte i qetë, se kthehej në shtëpi. Dhe për fat kishte një shtëpi që kushdo do të dëshironte, një grua që e donte shumë, një grua burrmesh, një grua që ishte guzimtare, që çdo problem që mund të kishim ne, ajo e thjeshtëzonte, thonë, "Për këtë jeni mërzit? Kjo do zgjidhet." Dhe ne ishim të çuditur, por megjithatë ajo përpiqesh aq shumë sa megjithëse gjente një zgjidhje. Pas vetë zhdukjes krijimtarisë së tij pas vitit 73, pas asaj fletrufes famshme që u vendos në Tiranë, kur ai zhduku krijimtarin, pjesën më të madhe të tregimeve, disa romane që ne i dim vetëm titujt, por jo më veprat, ka shumë të ngjarë që të fitojmë profilin e një autori jo të parancishëm për letërsinë shqipe, të një autori që nuk meriton më të përmendet mes të tjerëve apo tek fjala e tjerë, por të zër një vend të posaçëm, të veçantë, me 3 dimensionet e veta që janë skica letrare dhe reportazhi, pra gazetaria, krijimtaria mirëfilli letrare, që janë tregimet dhe romanet, dhe së fundi opus i përkthimeve të tij sado pak qofshin. Mustafa në atë kohë ishte jo njësoj, po mbi këta, që pastaj patën fate më të mira dhe ju eci jeta më mbar dhe arritën suksese. Ai po të kishte pas një jetë të tillë, nuk e dim se ç'do kishte bërë, nuk ja njohim veprën. Sot flitet për veprën e tij si një vepër e vogël në numër dhe pa krahasueshme me disa, po themi, shkrimtarë të mëdhenj të asaj periudhe. Por ne këtë gjykojmë vetëm në asaj, duke u nisur nga ajo që ka mbetur, sepse vepra e tij është e zhdukur praktikisht. Janë disa thërmia që kanë mbetur, disa shkimza.
Shumë rol në jetën e këtyne kanë lujtë edhe miqtë e ngushtë që kanë pas. Të fillu nga Portreti, Steres Fase, Nonda Bulko, Dionis Bëbani, më thënë që ishin miqë për kokë, që ishte me gjithmonë një vlerë e madhe të kishin njerëz të tjerë, Çabej, bashkë me zonjën e tij Shretin, që ishte një gruaje e shtatshme. Shtëpia e Stereos ishte si klubi intelektualëve të Brezit vjetër. Domethënë aty gjeje Çabejn, Kutelin, Nonda Bulkën, Mair Domin. Ishte dhe dy femra, një ishte Antarmaqi Gjergji, ishte etnografe, një grua me shumë kulturë, ishte dhe një grua e re, shumë e bukur, shumë e gojës, kuptimin e mirë të fjalës, merrte pjesë në biseda dhe duke e barabartë me mjedisin e këtyre njerëzve të shquar. Domethënë, ishte e kulturuar. Kjo ishte gruaja e Mustafait. Si shumë kolegë dhe miqë të tij, po përmendni më të famshëm dhe të mrekullueshëm Dimitër Pasko ose Kuteli. Këta kur nuk botonin dot me emrin e tyre, të paktën kishin ju jepen nganjëherë mundësia të botonin përkthimen. Dhe për ta prap ishte një kënaqësi e madhe, sepse kishte të bënte me librin, me tekstin, me shkrimtarinë. Dhe kur kanë pas, sikur ju është dhënë kjo mundësi, herë pak, herë as pak, herë mbas here nga pak, e kanë shfrytzuar. Kishin besim të plot tek njëri tjetri, këtë ne e kuptojmë më shumë, e kuptojmë tani, e kuptuam më pas, për shumë e kuptojmë nga një letër që ja ka dërguar, një letër që s'mund t'ja dërgonje në atë kohë askujt që të mos kishe besim të plot. Komunikimi që kishin ata ishte një komunikim normal që ata e kishin në kohën kur ishin larg nga njëri tjetri, për shembull kur ishte në pushim, nuk ishte një gjë që bëhej gjithnjë rëndom. Por ishte një gjë që zvendësonte bisedat e tyre. Ata takoheshin me njëri tjetrin, kur e vendosnin vetë, kur i jepnin atë hapësirë takimit dhe bisedës, dhe atëherë ishte një marrëdhënie miqësore, një marrëdhënie besimi, që në kohët kur ishin larg, ishin të zvendësuara me letër. Nga kjo miqësi e fortë e lidhur ngushtë nga letërsia dhe burgu, ka mbetur vjersha që Kuteli shkroi për Mustafan, me njëherë pas botimit të albumit të bojaxhiut. Ti si e qafiro, Mustafa, po fjalëmbël, prozator, dje bojaxhi, sot autor. I ngjite shkallës la më la me pikë synimin në tomor dhe porosin mos harro. Tiranë e moçme pret e pret, një prozator me shpirt poet, pra muzën tënde ti rizgjo dhe nis romanin sa më shpejt. Një paradigme e çuditshme jetësore kjo e Greblleshit, që megjithatë i gjen një shtek në kufitë e mbijetesës në botën e letrave. Ai nis të përkthej, një punë që e kish bërë me zell në të rritë e vet. Këto janë citate mendimtarësh të shquar, përkthyer nga frëngjishtja nga i madh. Dhe kam një dedikim nga i madh. Berti dhe Xhulit, me shpresë se duke shfletuar këtë punim modest, që po udhëroi tokë me dashurinë time të ciltët për prindi, do të vërejnë se gjatë çasteve që kam qenë në humor të mirë, tek letërsia kam kërkuar frymëzim, ndërsa gjatë çasteve të trishtimit, letërsia më ka ngushëlluar. Tiranë 24/10/76. Si shkruan edhe te kujtimet, është e habitshme se pas 20 vitesh që e kish përkthyer për herë të parë, i kthehet sërish Luigi Pirandellos, tregime të cilat ia dhanë në 1962 Drago Siliqi, drejtori i shtëpisë botuese Naim Frashëri, për të cilin Mustafa i thotë se më ka dashur dhe më ka përkrahur sa mundej, jo pak për kohën kur jetonin. Po kishte të dashamirës të ndërmaj botimeve, nuk është se e ndihmonin, i jepnin edhe përkthime që botoheshin po pa emër. Sa ishte shumë punëtor, përveç punës së që bënte, jetonte edhe me këto. Që ne të ishim sa më mirë, ishte dobësi fëmijët, mos na mungonte. Ishte një baba shumë i veçantë, ose dy prindër shumë veçantë, se më vjen keq të them mamën time se ishin të dy. Por përkthimi më i famshëm i Greblleshit mbeten porrallat arabe të 1001 netëve.
Babai ka punu shumë për te në kohën që doli në pension. Do të thënë rreth viteve 81, deri nga vitet 84 ai kishte përfunduar, ai ka qenë një punë shumë e lodhshme. Dhe ato kanë dalë 3 vëllimet që janë votuar, por në fakt janë 4. Gremina po punon për të nxjerrë të 4-tën. Është lodh shumë. Dhe vjen keq se votimi i 1.100 doli në nëntor të 86-s. I mat u largu nga jeta në maj të 86-s. Pra nuk e pa të votuar. Në kohën që doli në pension, ai punoi shumë me doshkimet e tij. I sistemoi, i rregulloi, dhe madomenia që 84-86 ai këto i kishte sistemu dhe ishte lënë gati. Një nga librat për të cilët Greblleshit sot do t'ishte krenar, por mbi të gjitha i lumtur që do ta kishte në dorë, janë skicat dhe tregimet humoristike shkruar në pseudonimin Liu i Cakut, nga viti 1941 deri në 44, botuar në gazetat më të njohura të kohës, Bashkimi i Kombit, Tomori, Njeriu, Bleta, Fjala e Korçës. Muhabet tirançe me Liun e Cakut dhe Shkele Shko ishin 2 rubrikat që e bën të famshëm Greblleshin, jo vetëm për humorin e mpret dhe fshikullimin që u bënte fenomeneve dhe problemeve të kohës, por mbi të gjitha për ndërtimin e karaktereve dhe diskursin tipik tironc, kaq të vyer kur sot kjo e folme thuajse ka humbur. Nga Liu i Cakut sot ka mbetur edhe klishea e famshme punuar me laps karboni, vepër e piktorit të famshëm Ibrahim Kodra. Nga piktori Ibrahim Kodra më ka mbetur një klishe. Është klisheja një karikature me cilën ilustroja artikujt e nënshkruar në dialekt të Tiranës, të nënshkruar me pseudonimin Liu i Cakut. Ky është i vetmi kujtim që më ka mbetur prej tij. Klisheja e Liut të Cakut nuk ishte bashkëpunimi i vetëm i Greblleshit me mikun e ngushtë Kodra, me të cilin kur ky i fundit punonte në Kino Nacional, kishte ilustruar edhe përkthimet e tregimeve të Pirandelos. Liu i Cakut, edhe këtu është Zanafile Shoqja Rushi, e cila me një punë shumë të kujdesshme, fill mas ndryshimeve në 90-ën, në Fednishin, gjeti njerëz që nxorën nga gazetat fotokopje pafund, atëherë vetëm fotokopje kishte, dhe mi solli mua mbaj mend më ka sjell një fes me rula lentre që i kishte seleksionuar, i kishte prerë me format gazet, edhe më tha në 94, ka qenë sapo kisha filluar aktivitetin botues privat. Po më kishte si një vajzë mua, unë e kisha si një teze e quaja, ishte një nga njerëzit më të dashur dhe më të afërt mi. Më thotë, ti kam pru këto në ty dhe ti këtu do më bësh një libër me këto. Dhe kjo rezultoi në atë, po them, mikrovëllimin e Liu Cakut, se Liu Cakut mund të dilin qindra faqe. Kaq shumë ka shkruar me pseudonimin Liu Cakut dhe është gjithmonë aktual. Nuk është prehur asnjëherë për botimet që nuk botonte dot, edhe unë shpesh herë me veten time, kur e shikoja në makinë ashtu duke punuar me orët tona, thoja, po ky njeri pse lodhet kaq shumë? Mendon se mund të boton një herë. Dhe një herë edhe u shpreha, ndoshta i kërkoj të falur. Mendon tash që mund të boton? Po jo, më vajzë ta të vijë një ditë që do boton, as nuk e diskutoj. Pra ishte larg pamës, i shifte gjërat ndryshe. Pas skicave humoristike të Liut të Cakut, Brikena Çabej botoi së fundmi kujtimet e Greblleshit, me parathënie nga Ismail Kadare dhe kopertin nga Simone Masoni, karikaturisti i famshëm i New Yorker. Edhe këto kujtime të panjohura dhe të pabotuara më parë, e mbase të shkruara pak vite para ndarjes nga jeta. Atëherë këto kujtime janë në të vërtetë shënime të një ditari që ai ka mbajtur gjatë kohës luftës, nga prilli 39, pra pushtimi italian, deri në shërimin e Tiranës në 44. Pra janë 5 vjet nga jeta e tij, shumë intensive në epokë, kur ai ishte dikushi, ishte njëri me emër në fushën e botimeve në Shqipëri, sepse kishte rubrika shumë frekuente të shpeshta në gazetat në shtypin e kohës, ku botonte me disa pseudonime dhe me emrin e vet, përkthime dhe tregime. Dhe ishte një karrierë e lakmuar në fakt.
i njohur që në rini me një roman famshëm që është gjithmonë i lidhur me veprën, me emrin e tij, edhe nuk po i ndahet, Gremina e dashurisë, madje edhe parathënien që i ka bërë Katereja, thotë një libër nga Gremina, që është shumë kuptim plotë kjo, sepse në fakt ai ran Gremin pastaj. Siç shkruan Katare në parathënien e tij, ai Greblleshit është një nga shembujt më tronditës për atë që është quajtur taks për të qenë shkrimtar, por as kjo taks nuk e ndihmoi për të bërë pjesa e asaj bote që do donte aq shumë, e që me sa dukej, jo rastësisht lidhej me fjalën Gremin. Janë kujtime shumë të ëmbla, ato janë kujtimet e një të riu gazetar, kritik letrar, i cili bënte pjesë në një rreth, kjo është shumë e rëndësishme, bënte pjesë në një rreth kritikësh letrar edhe gazetarësh të tjerë. Ishte një rini e cila kishte ardhur në Tiranë nga jashteti, mos harrojmë që Greblleshit ka studiuar në Torino, Bubani ka studiuar jashteti. Ishte një rini që kishte ardhur për të ndruar këndin nga cila frontera në Tiranë. Edhe pikërisht kjo rini letrare, pa çka luftës dhe çfarë ndodhte në kufi, çfarë ndodhte në atë periudhë, e ngriti një frymë intelektuale në Tiranë. Kështu që kam idenë që në atë libër ilustrohet shumë bukur pikërisht kontrasti midis asaj që ndodhte në front dhe asaj që ndodhte në këtë qytet ku jeta vazhdonte normalisht, kritikat shkruheshin normalisht, mbrëmjet zhvilloheshin normalisht, çdo gjë ishte, po themi, preludi i një shkëlqimi të këtij vendi. Jo rastësisht për promovimin e kujtimeve të Greblleshit u zgjodh Hotel Dajti, i cili edhe pse i degraduar tani më, nuk e ka humbur sharmin e dikurshëm. Pavarësisht rënimit, një ambient intim fal familjarëve dhe miqve që janë mbledhur për të sjellë mes lexuesve pas 31 vitesh, jo thjesht një emër, por më në fund me plot gojën, një shkrimtar. Ka një nostalgji shumë të madhe, jo vetëm për Dajtin, po pikërisht për atë çka Dajti ka simbolizuar në periudhën për cilën flet Greblleshe. Pra për netët e pokerit, të kritikës letrare, të vallëzimit, për atë Tiranën e fundit viteve 30-40, e cila pas 45 se tutje në një farë mënyrë u censurua. Kur them u censurua, them që nuk dolin sipërfaqe, njerëzit nuk lexuan më për atë Tiranë. Ky libër sjell tërësisht frymën e asaj Tirane. Kjo është arsye pse ne kemi menduar që Dajti e personifikon shumë mirë atë periudhë, dhe duhet ishte në kopertinë, gjë që Simone e kapi shumë mirë. Dhe kjo është arsyeja pse ne sot po e bëjmë promovimin pikërisht këtu, sepse ky vend i shkon përshtat gjithë brezit të Greblleshit. I shkon përshtat atij shkëlqimit të jashtëzakonshëm Belle Époque që ata patën në fund viteve 30, fillim viteve 40, që e pati dhe kjo godinë e jashtëzakonshme dhe pastaj si u shua ai brez, ashtu u shua dhe kjo godinë që ne sot e shohim këtë gjendje çik të rënueshme, por që prapë është shumë charmante. Këto kujtime janë kaq të ëmbla, megjithëse flitet aty për një periudhë të vështirë, por pena e tij ka qenë një penë e shtruar dhe e ëmbël, siç janë dhe në përkthimet dhe në tregimet e pakta që ka butuar. Dhe me humor. Humori ishte një tjetër karakteristikë e tij si njeri, mirësia, buzëqeshja dhe humori. Ai kishte një gjuhë të punuar, të bukur, të rrjedhshme, pa proleksitet, pa retorik, një gjuhë letrare, dhe elementet në dialektit të tia dhe i fuste me sens artistik. Po të vëshre fjallori i prozës tia është i pasur, me elementet të trevës, i fliste për një autor të talentuar që ditë të përdorë dhe gjuhën në veprat e tia. Ne kemi dashur për këtë botim që të kishte një kurim shumë të mirë. Pra të ishte një libër i cili në raftin e një librarit të thriste një të ri, të cili nuk e njeh Greblleshen. Për këtë arsye kemi dashur të dalim nga skema normale, kemi dashur një parathënie nga një personalitet i cili jo vetëm ka një penë shumë të mirë, por njeh kontekstin historik dhe kontekstin letrar të periudhës në cilën trajtohet gjithë libri. Desha edhe herë të falenderoj që keni ardhur kaq të numër të këtë që keni mbushur këtë sallë, është një gëzim i madh. Prandaj dua ta mbyll kështu si me gëzim këtë. Pasë duhet kapur një metaforë sepse ai mund të ishte bojaxhiu profesionin drejt për drejt, po kur nuk i përdori furçën në tekstet e tij. Nuk gjejmë tekste pavarësisht se implikimi i ideologjisë ishte thuajse i pashmangshëm dhe e gjejmë tek një libër për fëmijë që Greblleshe ka, tek ai nënvizohen pikërisht këto portrete që sapo i prekëm. Është njeriu i teksteve të shkurtra satirike. Është një talent i spikatur i lojës me të dyja
duart përballë gjuhës shqipe, që ka përdorur një dialekt, një nën dialekt dhe po me të njëjtën lartësi dhe standardin. Pra kemi të bëjmë me një njohje të plot të gjuhës shqipe, një shprehje të fuqishme të kësaj gjuhe përmes këtij individualiteti, të cilin e ka ndjekur një fat prej hëne, që më shumë ka fshehur se sa ka shfaqur, dhe jo gjithmonë për fajt të tij. Mua si vajzë e ti më jep shumë qetësi kjo gjë, po dhe më trazon shpirt, sepse kur mendoj sa ka vujt, sa e pa drejt. Është një luftë shpirtënore. Edhe e qet jam, edhe e trazuar jam. Gjithë kohë. Nuk e përballoja. Më vinte keq që nuk e pat paktën mama ime këtë që luftoj aq shumë. Unë mendoj që është në fisnikërinë e familjes që përpiqet të mos se mbi vlerësoj vuajtjen, sepse tek e fundit në një sistem ku është thënë nuk kishte të shpëtuar, po kishte të mbijetuar, Grebleshi i takon një pjesë jo të vogël autorësh të cilët u ndaluan ose ju devijua fati jetës. Është shumë e rëndësishme që ky autor, ndryshe nga shumë të tjerë, vlerësohet për peshën e tij si autor dhe jo për vuajtjen dhe kalvarin e jetës që shpesh mbi vlerësohet tek ne. Me një libër të Montesquieu në duar, Azylka Grebleshi rrëfen çastet e fundit të babait, 22 maj në 1986. Është libri që më atë mbylli syt. Dhe ai ka mbetur me lapsin aty ku kishte, sepse diçka ndjehu. Ai ishte me një sëmundje të rëndë, por nuk ishte në atë fazë që mund të mbaronte. Pra një atak zemre, ishte në balkon i ulur, duke lexuar, ishte mesdite ora 5. Dhe si duket ka ndjerë veten keq dhe është kujdes për librin, vuri lapsin, edhe librin e kishte në prerë. Dhe mama ime e la atë libër ashtu. Do meritoj vëmendjen e studiosëve dhe jo vetëm të atyre studiosëve që merren me krijimtarinë e viteve 30-40, jo vetëm të atyre studiosëve që merren me krijimtarinë e viteve deri në vitet 70, kur kodifikohet çdo gjë, ndodh plenumi 4 dhe si thua shuhet çdo frymarrje apo çdo rrezatim lirie, por dhe të atyre që merren mirëfilli me gjuhën, leksikografët dhe leksikologët. Është një pasuri ende e pashfrytzuar që ndodhet jashtë fjalorëve, por që gjendet në librat e Greblleshit.